Nuk duhet të ketë ndalim të shamis dhe të elementeve të tjera fetare në jetën publike të qytetarve, duhet të jenë të lirë, por gjithashtu kam thënë se mosha 16 vjeçare është pragu. Dhe moshën 16 vjeçare ne e shohim si prag për shumë gjëra. Ju e dini qëndrimin tim politik, tash jo si kryeministri i Republikës së Kosovës, por si dikush që e ka thënë këtë shumë herët, edhe si aktivist politik, edhe si kryetari një subjekti që është më i madhi në vendin ku vend, me që mund të marrësh kartën identitetit në moshën 16 vjeçare. Nëse sistemi e mundëson që me një procedurë edhe të lidhësh kunor në moshën 16 vjeçare, me që mosha mesatare e popullsisë është 30 vjeç e 2/3 janë 35 vjeç, besojmë që në të ardhmen e afër të do të ishte keq që edhe mosha e votimit të qytetarëve të ishte 16 vjeç.